Dhe prandaj unë mendoj se detyra e politikanit aktual në kuptimin etnik të përfaqësuesit të shqiptarëve, mendoj se duhet të jetë ai i cili i bën presion çdo ditë shtetit, gjithë organeve të shtetit, gjitha ministrive, gjitha drejtorive, që shteti të jetë në funksion të gjithë qytetarëve. Dhe unë mendoj se kjo është sfida që ne duhet të merremi edhe si politikan, edhe si qytetar. Shqiptarët duhet të kërkojnë çfarë fiton shqiptari, qytetari, votuesi, jo a bëhet afrimi i kryet parlamentar. Nëse shqiptarët për asgjë nuk ju ndryshohet jeta për këto 4 vite sa do të jem unë kryetar parlamenti, nuk ja ka vlerë që kam qenë edhe që do jem unë kryetar parlamenti. Kjo është bindja ime. Nëse ne me punën tonë brenda në qeveri, në parlament, e ndryshojmë jetën e qytetarëve, përmirësojmë jetën e tyre, e bëjmë që shteti të jetë në shërbim të tyre, me shërbime arsimore, shëndetësore, sociale, ekonomike, me infrastrukturë përmirësuar, me standard më të mirë të jetës, atëherë mund të themi se politikisht si shqiptarë e kemi arritur qëllimin.